Kryeministri Dimitar Kovacevski është i gatshëm që ta lëshojë pozitën e kryeministrit nëse ndonjëri prej VMRO do pomanes, do të bëhej propozuesi ndryshimeve kushtetuese. Kryeministri beson se në momentin që do të miratojnë ndryshimet kushtetuese, atëherë duhet të zhvillohen zgjedhje parlamentare më njëherë. Duhet të dihet se unë si kryeministër jam propozuesi ndryshimeve kushtetuese. Nëse cili do nga VMRO dhe PMN pranon që të bëhet propozuesi ndryshimeve kushtetuese, unë me kënaqësi do t'ja lëshoja vendin. Në briefingun me gazetarët, Kovacevski tha se sa i përket ati, votimi për amendamentet kushtetuese për përfshirin e bulgarve si pakic në kushtetut duhet të jetë i menjëhershëm. A i po ashtu tha se nuk ka kundërshtim që LSDM-ja t'ja lëtë gjysmën e posteve ministrore VMRO DPMNS për hyrin e tyre në qeveri, me qëllim që bashkërisht të marin vendimin për ndryshimet kushtetuese dhe të vazhdojnë rrugën drejt integrimeve europiane të vendit. Ndërkaq, nga partia e Miskoski thonë se VMRO DPMN nuk ka ndërmend të marë pjesë në ankandet e Kovacevskit, Osmanit dhe grupit. Kemi pasur qëndrime të qarta, nuk ka lëvizje nga kjo. VMRO DPMN ka qëndrime tepër të qarta dhe nuk do të lëvizë nga ato. Është jo serioze të vazhdohet me ankande, gjë që vetëm tregon se LSD nuk ka qenë as e sinqert, as nuk synon të mbrojë interesat kombëtare, as integrimin e vërtet. Për ta, kjo është një luftë për poste dhe përmbijetesë dhe shmangje nga ndjekja penale. Sipas VMRO-s, Kovacevski duhet ta di se funksionet nuk janë as në xhepin e tij, as nuk është ai që jep apo merr. Këtë e bën vetëm populli në zgjedhje. Nga qeveria përsërisin se korniza negociuese në vete i përmban të gjithë kufit për identitetin Maqedonas dhe përmbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare. Ndërkaq, prej nesh pritet vetëm që të miratojmë ndryshimet kushtetuese.